Ndërkaq, si strategjia e sigurisë kombëtare, ashtu dhe ajo ushtrisë, këtë vit i mëshojnë faktin që buxheti mbrojtjes do të arrijë nivelin 2% të prodhimit të brendshëm bruto dhe do të qëndrojë më pak se 2% për një periudhë të paparashikueshme 10 vjeçare. Po. Si e konsideroni? Kjo është domethënë një... objektivat që ka dhënë Ministria e Mbrojtjes përmes kësaj strategjie. Është i mjaftueshëm? Nuk mund të thuhet që është ose s'është i mjaftueshëm. Mund të ishte edhe më i lartë buxheti dhe po qëse nuk menaxhohet si duhet, është i pamjaftueshëm. Unë do të isha me këtë që buxheti mbrojtjes e përmenda dhe në emisione kaluar, buxheti mbrojtjes duhet të orientohet nga programimet e nga programet e mbrojtjes, nga kapacitetet operacionale, të cilat zbërthejnë misionin e forcave armatosura, i cili del nga misioni ose nga objektivat politike të vendit. Në fakt, në Shqipëri, buxheti i mbrojtjes ka dominuar, pra në vend të orientohet. Buxheti është shumë i rëndësishëm, së diskutohet kjo. Do, në pa buxhet nuk mund të bësh asgjë. Por në qofë se ky buxhet shpenzohet për problemet e tjera jashtë qëllimit kryesor të kapaciteteve operacionale, është një lloj sikur nuk e ke. Unë përmenda buxhetin e mbrojtjes dhe thash dhe mund të gjendet edhe në websajtin e Ministrisë së Financave që buxheti i mbrojtjes përbet nga 7 programe të mëdha buxhetore, ku janë forcat e luftimit, forcat mbështetëse, arsimimi, shëndetësia, mbështetja sociale me radhë, dhe janë rreth 230 ca nën programe buxhetore, nga të cilat rreth 80 ca janë programe buxhetore për pajisjet dhe 120 ca janë për infrastrukturën. Atje mua më rezultoi që sot forcat armatosura nga buxheti i mbrojtjes paguajnë pensionet e parakoshme dhe ky program është rreth 15% e buxhetit të mbrojtjes. Nga ana tjetër, për emergjencat civile, ka një program në buxhetin e mbrojtjes, në programet buxhetore, harxhojnë rreth 8% të buxhetit të mbrojtjes. Pra të dyja bashkë këto, dhe në këtë të emergjencave civile ka probleme, për shembull atje thotë blerja e ushqimit për kafshët, blerja e ushqimit për popullsinë në rast nevoje, blerja e shtretërve dhe tendave për popullsinë. Tash këto nuk ka pse shpenzohen nga buxheti i mbrojtjes. Nga ana tjetër nuk shkon që edhe shtetet e tjera të NATO-s e kanë që brenda buxhetit të mbrojtjes kanë mbështetjen sociale për ushtarakët që dalin pension. Po në buxhetin ton ka mbështetje me pension të parakoshëm edhe për punonjësit e policisë. Pse duhet të jenë punonjësit e policisë brenda buxhetit të mbrojtjes? Pra ka qenë një tendencë e vazhdueshme. Unë mbaj mend në 2007-ën ose 2008-ën, forcat armatosura blen 6 helikoptere të vegjël BO-105 për transport, Ministria e Brendshme bleu 4 dhe Ministria e Shëndetësisë 2. Ishin një lloj të barabart, po forcat armatosura shpenzuan për cop 60%, pra kostoja ishte 60% më e madhe se helikopterët e policisë dhe 40% më e madhe se helikopterët e shëndetësisë. Pse ishin njësoj? Kjo tregon që një pjesë e buxhetit për policinë dhe për shëndetësinë është mbajtur nga buxheti i mbrojtjes. Dhe me këtë vim mbrojtjes që nga gjithë përfshirës. Pra vim te kjo që mbulon, ka një tendencë edhe element që nuk i përkasin. Po pra, ka një tendencë që një pjesë e buxhetit të mbrojtjes, e një pjesë e barrës të ministrive tjera të mbahet nga buxheti i mbrojtjes. Për shembull, ish spitali ushtarak që është politrauma tani, ka një program në buxhetin e mbrojtjes që është për mbështetjen shëndetësore dhe në të ka shpenzime për pajisje për atë blokun operator, për operacione me radhë. Mirë, po këto janë dorëzuar. Pra, në bazë të një marrëveshje atje vetëm mjekët ushtarak vënë për të bënë, domethënë bëjnë praktikën me qëllim që të mbajnë aftësitë e tyre të ngritura profesionale, por nuk i shërben me forcat armatosura. Pra gjithë ato mbulohen te buxheti i mbrojtjes. Po thuajse 100% e parave në këtë program harxoheshin për këtë lloj aktiviteti që është për popullsinë civile, që është në atë përgjegjësinë e Ministrisë së Shëndetësisë. Ky është problemi i buxhetit shqiptar. Pra buxheti shqiptar duhet të komandohet nga programet e mbrojtjes dhe duhet të shërbejë kapaciteteve operacionale.